Një nga ngjarjet që po merr më shumë vëmendje ditë e fundit është raporti i Sarës dhe Bardhi tashmë dy ish banor të Big Brother VIP. Gjithçka nisi kur Bardhi u largua nga shtëpia pas një mesazhi se nëna e tij ishte në gjendje jo të mirë shëndetësore. Pas të largimit të tij në studio, Sara bëri një deklaratë dyshuese duke thënë se arsyeja mund të ishte e sisur nga menaxheri i tij, Jetmir i cili më herët nuk ka qenë dakord për romancën e tij me të. Ai madje fshiu çdo foto me të nga Instagrami i Bardhi dhe madje as nuk e ndoqi në Instagram. Mirpo një detaj është vënë së fundmi. Në një moment, fansat dhe mediat kanë parë që Bardhia ka kthyer follow-un Sarës dhe më pas është shpenduar dhe e ka hequr përsëri. Ky veprim vetëm sa i ka hedhur benzin zjarrit dhe situata mes tyre vazhdon të jetë e paqartë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.